Një aksident në vendin e punës e rrezikoi një 34 vjeçar të mbetej pa dorë. Shpikë nga suhareka pësoi lëndim traumatik si më të rëndin që mund t'i ndodhë një ekstremiteti. Dora ka qenë gati më shkurt, aksidentalisht, kom shti dorën dhe kom prej. Me çka është prej dora? Është u prej me një farë briski. Mirë po, kirurgët arritën që fal intervenimit edhe t'ja riaftsojnë dorën këti pacienti. Është dhe më ka qenë atakun, mirë po. Nuk ka qenë një amputum, po sistemi tjetër që e marrë në gjallë dorën, sistemi vaskular, sistemi nervës, sistemi lokomotor, i tetiva, sistemi i gjitha shtresa muskulare, ka qenë i dëmtun. Punë në salën operative dhe në këtë operacion që zgjati rreth 5 orë, patën edhe kirurgët plastik, shkëlqim dërguti dhe jehona ukshini. Kembo rekonstruksionin e tendinave, rekonstruksionin e yrit ulnor, një pjesë tjetër që ka mbetë për defekt lëkurore dhe nënlëkurore, kembo rekonstruksionin me lëmbë transpozicional. Megjithatë, procesi i trajtimit nuk është pa rrezikshmëri. Sipas gjitha gjasave, ky ka me pas gjymtyrën në ardhmën, sepse ato kriza prej 72 orëve veç është kalu. E lëndimet e tila, amputime traumatike në literaturë janë të shoqëruara me shkallë të vdekshmërisë prej 72%, ndërsa humbjet e ekstremiteteve janë me nivel të lartë, mbi 90%.